Përshëndetje edhe për juve në studio Arben dhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Siç e përmendë edhe ti, ne jemi këtu në prekaz në vendinjën e komandantit legjendar Adem Jashari. Siç e dim, datat 5, 6 dhe 7 mars janë cilësuar se epopeja e UÇK-s, ku edhe ka mbetur edhe do të mund të themi edhe nata e zjarreve, e cila simbolizon flakën e parë të pushkës Adem Jashari, do të thotë kur ka filluar edhe më mirë lufta nga këto. Tu jemi në prekaz, ku se që përmendat dhe ti, kam filluar të vinjë numër i vogël i vizitoreve, ndërka që sa i përket manifestimeve që do të mbahen, gjatë intervises që kemi pasur edhe dje në emisionin e mëngjesit me kryetarin e komunës e Skënderajt, Bekim Jasharin ai ka përmendur se për shkak që objektet apo monumentet historike kanë filluar pak të shëmbën, do të thotë ka filluar nuk janë më në gjendjen që siç kanë qenë më parë, nuk do të mbahen manifestime të mëdha. Ndërkaq vizitorët, siç e përmenda edhe më herët, kanë filluar të vinë që të shohin dhe të bëjnë nderime tek vendindja e komandantit legjendar Adem Jashari. Po, në fakt duhet të çarsojmë të ketë shumë aktivitete, shumë manifestime të gjithë njerëzit do të duhet të shkojnë atje, po e shohim një ekspozitë aty prapa te, e cila vetëm është hapur, është nga një fotograf nga Drenica. Ajo çfarë nuk do të preferohet bëhet është që njerëzit të ofrohen tek këto shkallët që janë për skaj objektit dhe të nxitën të bëjnë atë pamjen nga jashtë të shtëpisë që tradicionalisht është bërë. Për shkak se kullat nuk janë në gjendje më të mirë dhe të mos i rëndojmë edhe më shumë derisa të konservohen. Por do të ketë shumë aktivitete, ja na po shohim vetëm qytetarët që janë duke vizituar. Po. Porta. Po. Me që përmend Arben edhe ju, këtu e kemi ekspozitën nga Sefera Liçkaj, e cila tashmë është e hapur dhe janë disa piktura mund të them mjaft mbreslënëse të prekazit. Ndërkaq po e shohim edhe një vizitorët e parë mund të them që nga mëngjesi që kur kemi ardhur ne këtu, përveç mediave që ka po ofrohen do të tek monumentet për të parë edhe më nga afër monumentet në prekaz. Mirë Arta, na leve pamje nga prekazi, besoj që atje do të ketë shumë qytetar, do të ketë zyrtar, do të ketë shumë njerëz që sot do të kalojnë kohë të çmueshme në këtë përvjetor të rëndësishëm.